Një grup qytetarësh dursak kanë vendosur t'i dërgojnë një letër ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përfaqësuesit të OSBE-s në Shqipëri, kryeministrit të vendit Edi Rama, si dhe drejtuesit të opozitës Lulzim Basha. Ata kanë kërkuar heqjen e emrit të Rahman Rajës nga lista e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste të Qarku Durrës për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. A mund të ribëhet deputet vullai Xhelal Rahjes, kryetari të bandës kriminale, ngren shqetësimin e tyre këta qytetar. I gjithë vendi është në dieni, po pse shteti nuk po vepron akoma mbi këtë bandë që më në krye Xhelal Rajën dhe të birin Ramazan Rajën, kokën e grupit kriminal që trafikon kokainë, po merr jetë njerëzish çdo ditë kundrejt pagesës. Familja Xhelal dhe Raman Rajës është familja më e madhe e vrasëve me pagesë që marrin jetë njerëzish çdo ditë. Apo shteti Edvin Ramës i përdor për qëllime politike dhe për mbledhje votash, po Partia Demokratike pse nuk reagon mbi këtë çështje? Shkruhet në letrën e qytetarëve dursak. Letërshkruesit kërkojnë mbështetje në ndërhyrjen e ambasadës amerikane për përjashtimin nga lista të kandidatit për deputetë të majtëve Raman Rahja. Ndërkaq, një ditë më parë, diplomatja amerikane nga Elbasani tha se drejtuesit politik duhet të marrin përgjegjësi që të sigurojnë që listat e tyre të jenë në përputhje me ligjin shqiptar, duke marrë në konsiderat të gjitha përcaktimet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kur merren si vendime, nuk merren lehtësisht.